5 vjet më parë, gjithçka ndryshoi. Në një ditë të zakonshme, Kosova u zgjua me një realitet të ri. 2 raste të para dhe një pandemi që po prekte çdo familje, çdo qytet dhe çdo jetë. Me 13 mars 2020, Kosova regjistroi rastet e para të COVID-19, duke shënuar fillimin e një periudhe sfiduese për vend. Rastet e para në Kosovë përfshinin një grua italiane në të 20-tat e saj, e cila punonte për Caritas Kosova në Klinj, dhe një burr 77 vjeçar nga Vitia, sapo ishte kthyer nga Italia. Këto raste shënuan fillimin e përhapjes së virusit në vend. Në javët që pasuan, vendi hyri në izolim, kufin të mbyllën, shkollat, bizneset dhe jeta e përditshme u ndal. Deri më 14 janar të vitit 2023, Kosova kishte regjistruar gjithsej 129.309 raste të konfirmuara të COVID-19 dhe 3.014 vdekje të lidhura me virusin. Nga qendra klinike universitare e Kosovës deklaronin se ishte një betejë e vështirë. Ne nuk dinim se çfarë do të ndodhte. Çdo ditë humnim jetë njerëzish. Por me ardhjen e vaksinave në vitin 2021, shpresa u rikthye, ku në atë periudhë ishin administruar 1.839.901 doza të vaksinës kundër COVID-19, ndërsa në nivel global, pandemia ka prekur mbi 777 milion njerëz dhe ka shkaktuar mbi 7 milion vdekje të konfirmuara deri në janar të vitit 2025. Vlen të theksohet se vlerësimet e tjera sugjerojnë se numri i vdekjeve mund të jetë më i lartë, duke përfshirë edhe vdekjet indirekte të shkaktuara nga pandemia. Më 5 maj 2023, Organizata Botërore e Shëndetësisë, OBSH-ja deklaroi se COVID-19 nuk përbënte më një emergjencë shëndetësore ndërkombëtare, duke shënuar një fazë të re në menaxhimin e pandemisë. Derisa shënojmë këtë përvjetor, është e rëndësishme të kujtojmë ata që humbën jetën dhe të vlerësojmë përpjekjet e atyre që punuan në vijën e parë për të mbrojtur shëndetin publik.